Unë realisht mundohë në me kritiku qeverin aty ku besoj që e bënë ma mirë punën. Jëmë dakord. Edhe anti-amerikan absolutisht nuk ka vend, përshka që nuk ka veprime anti-amerikane, ka mos pajtime në raporte, në projekte të caktuara, përshka që Zoti Kurti është ma i butë se sa kur ka qenë në opozit, veç të përfundajti në fond. Nuk ka veprime anti-amerikane. Mandatin e parë, me këtë naivitetin e botës, me këtë mungesën e profesionalizmit... Anti-amerikanizmi nusë po të kupi... E barë, se departamentin të ka asocion bërdelo, apë kuptoni, një emisar amerikan e ka fri në bazat orientimi seksual. Gjua politike, gjua politike, amatoria diplomatike në gjuën politike mund të ketë vrejtje, mund të ketë vrejtje. Por veprime anti-amerikane, do të shkoj ka deri të veprime terroriste, ka deri të... Jo, është terminologi në politikë. Jo, Amerika pa e tërtonë në Sovë, ku jeni mëre. Është zakonisht të... Kjo është anti-amerikanizma? Jo, për kështë në zoni, vetëm... Po, jose më pyti, e sovërin pa i kalëzio, po ku po intervenon, pas të fukumtojnë. Në rafshin politikë. Pra, une pajtohna që nuk ka raporte dhe koordinim mes qeverisë Kosovës dhe shtetë të bashkurat Amerikës. Nuk pritet kryeministri Kurti në departamentin e shtetit pajtohna. Ka munges besimi. Jo pësë është anti-amerikan, por nuk e ndërton strategjin e përbasht për të quar projekte për para. Mos harrojmë që Zoti Kurti ka qenë me gjuhë, tash është maj butë se sa në opozitë. Ma bashkëpunëtor është tash se sa gjuhën kërë ka pasë në opozitë. Pra, ideja se qysh e ka mendu politikën Zoti Kurti është për 70% ma i bu. Nuk shkoj se ka thikë një harta. Të të bashkurat Amerikës, para se më orë Zoti Kurti pushtet një farë mënyre, nëse zgabëj prej ambasadës amerikane, ju pa dhonë në të ko mesaj partive në pushtet, që mune mërzu ato dhe për mes protestavë. Dhe veprime, ty ke qenë besoj në të ko në VV, dhe ke mujtë mi majtë men këtë deklaratë. Pra, se cila qeveri e Kosovës që nuk ka mujtë mi qupër para projektin e Amerikanë, gjithmonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pas një alternativ tjetër, një alternativ që ka besu që mund t'i qej projektet për para. Qeveria Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mendojmë vetëm për parti politike që mundë me bashkëpunu vetëm për dialog. I ka kërsnu partit e asaj kohë në pushtet, nëse nuk e zbet një korupcionin, nëse nuk jeni qasje serioze në qeverisje, mund vjen një parti tjetër në pushtet edhe për mes protestav edhe t'ju rëzë juve, t'ju zëvendësë juve. Edhe kjo pro ka qenë, a i bjena ta që i qenë anti-amerikan, jo. Po, projekti Amerikan, projekti Kosovës është diçka tjetër krejt. Këshu kjo një valoqë. Po, do një valoqë të një valoqë. Jo, po kryon monopol, pas dhe në diskutim. Une kuptoj që ka pas veprimet të cilat vërtet të papjekura që kanë mund me reflektu në atë kuptimin si kur është kundër politikës amerikane ose nuk e dënë shtetin amerikan. Ka pas papjekuri politike mrena levizës vetëvendose kur kini qenë edhe jo. Si që ka qenë pra afrimi me ambasadorën amerikane, pra kapja për krahi, dhe këto janë veprimet të cilat, ju pse i kam bo kundër shtetit amerikan, me qëllim, por janë veprime radikalet një partijës politike. Por të shkryministi Kurti, e shdo në shdo raport, i përmen raportet e mira me shtetit bashkurat Amerikës, ka vrejtje, se në vend që me...